specifiche on cam e provimat e scuitme cam ata anglishtet edhe frangishtet. Jam pak emocionuar, por shumë shumë e lumtur, s'kam frikë, sepse kam studiuar shumë, edhe frikë. Edhe frikë s'kam, jam pak vonë, kështu që do të ecë shumë shpejtë. Babi është në makinë, edhe kush makina, të di, ta e gjithë të gjeri. Edhe shpesoj shkojnë sa ma mirë. Jam pak agjitume, por do të shkojnë top, sepse kam studiuar aq shumë sa që dini. Edhe asgjë. Të shihim pastaj. Sa më parë provimet, kam bërë anglisht edhe frangjishtën. Unë kam shkuar shumë mirë. Anglishti më mirë se frangjishti, por s'ka gjë. Nesër kam matematikë edhe shkencë. Pastaj do të studioj edhe për provimet me zënë, sepse i kam 29. Jo, nëm 29. 20, po. E, i kam me 20. Edhe... Do studioj shfarë? Po, do studioj, sepse... Pysin këtë gjëra se kemi bërë këtë vitën. E, janë shumë. Kështë që kam studiu pak e dje. Kam studiu historin edhe sante du të mbaroj. Sante është dita e dytë të provimat, kam bërë matematikën, e kam bërë dy regjysë, ma pak si dje, sepse dje kam bërë edhe frangjishtë me anglishtë. Edhe... E ti vieni. Tani do lajmi. Unë kam latë, tani do të bëj pak make-up. Edhe të shifemi pastaj. Më sakatoj mami. Anja. Erdi taksia dhe neve tani po shkojmë. E dini kush është taksia? Mami dhe babi. Oh, hike. Where are you? Oh dear, fuck it, sound. Come Lisa. Zaifan. Sindia. Jemi gati me ikun par bletat. Wow, Karina. Guarda bene che carino, dai. Prima di andare. Fatemi un selfie adesso, fatemi un selfie. Infatti. Adesso lo prendiamo. La casa delle tu non la prendi? Marnia, questo è un metodo tu non la che prendi? Lo prendo, lo prendo. Perché no. Usavamo altre cose. Sì. No, ho paura.
Ma tanto dritti ne cam sciominato. Vedete? Oddio. Sa Pasqua. Qua. Guarda. Perché questa è una... Cin cin, zua. È pieno. Ate, jemi këto me prindit tanë. Edhe gjetëm një shtëpi të braktisur. Mund të shikoni edhe këto. Tani besoj që po vin babi, shokut Beatrices. E ka emrin Fabio, edhe tani do të prezentohet vetë sa të vi këto. Edhe me vërtetë, sepse ka gjarpna. Nuk ka gjarpna. Po se ka. Merr një nga këto edhe myte. Po. No. E pastaj është me vërtet shumë e frikshme besoj, sepse është krejt e hapur. Çe, aty është mbidhur, po mënyrën për të hyrë e kanë gjetur. Vieni con noi. Entriamo in questa casa. Ma ci sono i serpenti. Allora? Mi fanno paura. Mi fanno schifo. Vieni anche il papà e la Bea. Però scendete. Bravissimo. Oh, lavoro con 4 albanesi. No amore, no! Oddio, no, i serpenti là! Ma non c'è niente, quali serpenti? Basta che guardi a terra! Ma lì cosa hai fatto nel video? Mi hai detto il nome e la data, cos'è? Il nome e la data? Cosa ho detto io? Tu hai detto Fabio e basta! Sì! Ole! Dai, non c'è niente! Bisogna buio, non ci sono... Sì che ci sono, in estate escono. No, vai. Haide, kam kalu para on, skasi gjo, haide. Haide. Te lo giuro, ma se c'erano in piazza Sassuolo, come faranno ad esserci qua? Dai, Eleni. Jam vetëm. Guarda. No, vedimi. Ma qui non si può far niente. Ma c'è le mucche qua. Sì, c'è la ricolta. Oh Bea, ku e hyne? Qua. Hera e parë per Beatricen. Ku jemi? Qua. Je lumtur? Ke frikë? Ke paura? Jo. Jo. Mbaroj shpia, s'ka si që tjetër. Ka e shishte. Ka e dhe si për pozdim si me shku. Jo, si për prishet. S'ka si një. Visë të bëja s'ka si gjo. Elena, c'è un serpente, hai visto? Quanto non ci sono? Cioè, sì, ci sono sì, però non è vero. Non saresti così tranquillo. Non c'è. Abbiamo trovato il suo fantoccio, dottor Abbiamo, fantoccio, ma sia, fai questo. Bea, andiamo a venire qua, per favore. Non camminiamo, se non camminiamo noi, loro non vengono. Come fate? Due somari. Grazie, ci vorranno. No, kjo është ditë mbrapa, sot kam provimin e fundit. Do të vesh një këmishë bardhë me xhinsa, do të jem pak elegante.
edhe kam pakantë, kam studiu edhe për para, kam shikuar krejt gjora se kisha studiu, edhe jam përgatitë. Provimi këtu nuk do të marri shumë kohë, e gjysore, 20 minuta, jo shumë, sepse do të mbëjnë dy pytja krejtë më fustë, edhe si janë shumë. Argumenti principal e provimit është la Seconda Guerra Mondiale, edhe kam kolegu muzikë, në muzikë kam kolegu muzikën italiane, në shkencë gjenetike, edhe në teknologji la bomba nukleare. Në teknologji kam pru la prima bomba atomica, pastaj në artë kam pru il kubizmo, edhe në italishtë Primo Levi. Këta gjëra, sepse kolegojnë krejt bashkë edhe janë asë shumë të vështira. Edhe ta ju të veshëm, edhe do të ju të regoj outfitin. Je gati? Hajde këtu edhe të rrugullë pak mishën këtu mra paseke. Pak, wait, cage. Në regu, rrugullë i flokat. Bea, ku hikim? Bea, ku po shkojmë? Ezame. Ezame djeleni? Brava! E mësuj tani? Outfit of today. T-shirt, bardh, basic. Pantullonat e shkurtra. Borsa. Çanta. Ju kanë thonë, kam vesh këmishën e bardh. Gjinsat edhe me kuinë. Edhe kjo trika me mungoshi shumë, është kjo nga Luigi. Edhe nuk e gjeshim. Vapes. A, vërtetit. Hec makinë, hec makinë. Beja shko, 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 vërpo. 1, 2, 3, 4, vai! Run! Ok, gati, arrite. Si ndjeshe Leni? Kam bakan. Ankë dhe dhe vapë. Shumë vapë. Atere, me vete ka morë krejt modelimet e teknologji besoj. Edhe librin e muzikës. Tani, Eleni do hymë brenda, s'ka një, si me thonë, një powerpoint, por do t'i njojë krejt pyetje që do i bëjnë mësust. On do mundohen ta filmoj nga jashtë pak në qeftes, por nuk e di, sepse juve më bani shumë mirë me në këtë rrugë, sepse para dy vitesh e kam bërë edhe onë. Këto? Jo, po. Para dy vitesh o tre? Dy. Para dy vitesh e kam bërë edhe unë këto. Edhe e më bani me që e kam pas me vërte shajt shumë, sepse e kisha shumë frikë edhe shumë me ankthe. Edhe shasha, po nuk di sepse shasha. Dhe tani do t'ikim. Edhe asë gjë. Paqim. Në kam thonë se do t'i themi, do t'ju them juve. E ta e kam morë se se sta sudan dhe kam shumë bërë. Bene, bene. Kam kërë, kam shumë angë. Që tani, po më vjen me shajtë mua. Abe, pas ta e kërë më bërëva. Që e kanë kaluar disa shumë themi që kanë nuk shkojnë shumë mirë në shkollë, edhe do të kaloj edhe unë sigurisht. Jam shumë e lumtur sepse edhe motrai më porritet. Edhe po, pastaj vitin tjetër do vi tek shkolla jeme. Edhe jam shumë e lumtur sepse do rrim bashkë. Edhe shpresoj me të shkoj çdo gjë mirë, suksese, të dua shumë. Edhe dy motra bashkë, gjithmonë bashkë. Unë me motrin tim e dje kemi bërë projektin e jetës tane. Edhe kemi gjithë të gjëra të do bëhemi milionare, do bëhemi një shumë gjëra. Atëre, Eleni, vi me thirë, i shatura, e mbani me këtë entratë. Mua në ka pasar me morë mësusi me muzikese, edhe pastaj duke shkuar të klasa për provimin, filloj të më thonë
Shkoj të këmë susit e tjerë edhe i tha Stacy ka ardhë me televizor, dhe me thonë me aparat atë shku në kanal 5, Mediaset. Si ndjesh? Kam pak frikë. Sepse, Eleni, para disa ditash, unë s'kam frikë, unë s'kam frikë, unë s'kam frikë. Tani? Pak? Daj, i din gjërat. Po. Hajde këtu, ta lëng pak këtu aparatin. Jo, së shtimi. Atëherë, do bëjmë një story. Jemi këto, si ndjeshere? Kanë qenë shumë frikë, për dhe shkoj toko. Tëri, i është jarë ma shumë angte, po bëjmë edhe vlogë, për shëndetni. Edhe, do shikoni nesër, në orën 6:30. Ne vi ju puthim, suksese motra, të dhe shumë. Edhe, ju duam shumë. Hyri e Leni, edhe tani do e presë. E mësusja më tha, hajde dhe ti fudeshe, edhe Leni më tha, jo. Sepse unë me Leni në kuj jemi bashkë, fillojmë të shesh, edhe nuk ndalojmë, po do e presë këtu. Si ka shkuar teksti? Shumë mirë. Provime. Më kam bërë një pytje, kërëtë mësusëtë, për do materje, pa, për do lende. Edhe cila lende këtë thonë mirë? Ma mirë, histori. Edhe qëfar këtë thonë? Kanë thonë në Seconda Guerra Mondiale, ndërsa pastaj Primo Levi. Okej. Pastaj në shkencë gjenetike, them, po, në teknologji e Enrico Fermi. Cioè, prima bomba atomica. Si ka shkuar ke pas frikë ankthë? Pa ankthë, po, por jo frikë. Sepse do ja thashëm, sepse mësuesja jote kalabrezi me thirrje pastaj brenda. Ti më the, jo. Po pse pastaj shesh edhe nuk di na me një serioze. Edhe pastaj mësuesit e Lenit, më tha Eleni që para se të hyjë Eleni kishin dëgjuar këngën e Lenit, çe këngën tan. Edhe kur kam dalë më kam pyetë kam një pyetje tjetër, më ka thënë mësuesja histori, edhe sa realitet ka kënga edhe kështu gjëra. Sepse thotë, kënga thotë, shkolla me streson, edhe mësusit janë shumë, të me thonë, ta bëjnë shumë këtë pytje, a me vërtet të streson shkolla, për neve kemi bërë, si me thonë, për meme. Edhe nuk për këtë ju vishë akoma nuk e kemi ndigjuar këtë linkun, po është të kifoboxi, shkolla me streson e ka embrin kënga. Edhe një koshil për krejtë moshatarët e tuaja. Studioni gjëra se keni bërë në fund vitit, sepse janë gjërat që pyesin më shumë. Ankthe, emocionet? Mos keni frikë. Exacto. Sepse kam rënë dhonë edhe... Po, frikë shumë e madhe, sepse... Qizika shajt. E vërtet. Fun, pse... Nuk e di pse. Saluta, zio. U kam mërzit. Përshëndetje? Tau. Qikoni se bukur tatuazhi? Edhe neve ju puthim, tu shifemi me një video tjetër, do tjetë të shtunë në orën 6 ose 6:30. Bëni një subscribe, një like, edhe një follow në Instagram edhe në TikTok, keni linkun poshtë tek info boxi. Sidomos në TikTok, sepse në TikTok bëjmë shumë TikTok, shumë live TikTok, edhe në disa live argëtojmë vërtet shumë. Quindi shkoni. Neve ju duam, motra të gjithë ju puthim. Bye bye. Bye.